Nënë, sa veta jeni në shtëpi? Jam dy veta. Dy veta. Bashkë me bashkëshortin? Jo, jo, me djalin. Me djalin. S'e ke bashkëshort. Jam dakord me mendimet e shokëve që folën. Të bëhet një rrugëzgjidhje. Se kështu, këta 10 veta që kanë ngelur këtu, të tërë janë të sëmurë. Secili ka ato të veta. Andaj t'i vënë gishtin kokës qeveria, Kryebashkiakja, të vijë këtu, siç erdhët juve, të qajë hallet e popullit. Këtë doja të thoja, ju ka mbledhur bashkë kështu në këtë vend? Po s'ka këtu tani. Më përpara edhe, prit, më përpara edhe vinte këtu. Tani ka kohë që nuk para vijnë këtu. Çdo gjë ja sheshi ja mejdani. Këtu qajnë hallet e popullit e të, të fshatit. Vini dorë. Jemi të sëmurë. Ha, të gjejnë një vend gjetkë, t'i hedhin mbeturinat, se këtu ku nuk ka banur, banor. Se edhe kështu ama nuk ashtu. Edhe këto vite që na kanë ngelur, jam 73 vjet, të jetojmë tamam si njerëz. Nuk hapim dot dritaret, jemi të sëmurë, të tërë janë sëmurë, jo se unë. Andaj t'i vënë gishtin kokës qeveria. Po mund të thotë kryetari, po të gjithë vendet janë të banuara. Të banuara ka vende plot, fusha të mëdha, që t'i çojnë. Ose u vënë zjarrit, kemi ujin e pijshëm, o vëlla. Po çfarë ujë të pijshëm? Kemi ujin e pijshëm. Ka lidhje atje me? Po, po, po. Ca dhe i ka burimet, a? Po, po, po. Në nga ta nuk e di unë në shuj. Në shtrat lumi. Na vjen keq për fëmijët. Është shtratit lumit ai. Na vjen keq për fëmijët, pa ne e ndrysëm jetën. E sa të rrojmë. Andaj t'i vënë gishtin kokës qeveria. T'i vërë bashkia qeveria kokën. Qeveri, po, qeveri bashkinë kemi ne. Andaj, Jemi të sëmurë. Ore si s'ia thatë kryeministrit kur erdhi, duhet të ketë ardhur ai në në Përmet. Apo s'erdhi? Ishte në Përmet, s'ishte në Piskovë. Vajtëm plot. Kryeministri lere. Vinë, vinë të të bëjnë qefin, të thonë një llaf, edhe Kryeministri erdhi, po e kishte me ftesa të tërë njerëzit. Po, ja, ja, ja ta mbylli, ja ta mbylli. Po, si do kaloj. Kemi ujin na vjen ashtu. Gjatë mandatit të tretë kemi zgjidhur furnizimin me ujë të pijshëm pothuajse të të gjitha fshatrave të mëdhenj përgjatë luginës së Vjosës. Tani ujin e pijshëm jua rregulluan si cilësi? S'e rregulluan asgjë. A nuk pihet? Vinë të përcjellin me një rast këtu dhe ikin. Në fund të Ju bë, e konsumoni jo, nuk e konsumoni. Kush e konsumon sa për të pirë? E konsumon, a? E konsumon. Po si, po ti gjej lekë të mos edhe ujit. Nga i ujë që... Nga nga i po. Pa ja keni bërë të paktën analiza, se mos... Analiza për turkosh. Unë për vete nga i ujë. Analizat i bëjnë, po marrin ujë tjetër. Ti të bëjë që ne pension marrin. Çfarë të blejmë edhe ujin të blejmë? Ku t'i gjejmë? Me çmime që janë.